kundër ti në këtë fushat. Kur të shohim ato emra, do të kuptojmë se cila nga ato filozofi i përafrohet asaj që sheh zoti Trump për politikën e jashtme në të njëjtën kohë. Ka disa emra në fakt që janë hedhur sot. Domethënë vjen të mbetet Grenell në listë kryesore herë për sekretar. Zoti Trump patjetër që ka patur një marrëdhënie të konsoliduar dhe të fortë me zotin Grenell, po duke parë dhe mënyrën se si zoti Grenell është përfshirë në fushatën e zotit Trump, vendet ku ai u shpreh publikisht dhe vendet e tjera ku shprehu në mënyrë indirekte, gjithashtu duke patur parasysh historikun e zotit Grenell, mendoj që ai ndoshta nuk do të jetë kandidatura e po flas kandidatura e drejtë për drejtë tashti, sepse patjetër që ka dhe këshilltar. Sigurisht. Por nuk mendoj që titulli do të përfundoj me të. Ky është gjykimi im i bazuar në asnjë lloj informacioni. Ndërkohë që është emri Rubios, është dhënë emri Hagerty, janë shumë emra të cilët kanë qarkulluar, por nuk po ndalem tek secili prej tyre. Ke Grenelli ndaloi edhe se dhëmba i shëllis e Sezanit, dhe nuk e di e ke par batutat që kanë qarkulluar të ditë në rrjetet sociale, duke dhe në lamë të mirën Sezanit. Kush kanë tërmën shkoj, ta shohë dhe njëherë, çështja e dhëndrit dhe e një lobimit fuqishëm të Grenell në Shqipëri dhe në Serbi për dy investimet fuqishme të dhëndrit. Sigurisht që Sezanit ka qenë dhe një çështje, po themi, e nxehtë që nga momenti që ajo u bë publike, unë tashme nuk jam i sigurt se si do të vijojë çështja. Nëse ai investim do të realizohet ndonjëherë apo jo, sepse kam përshtypjen që objeksionet apo debati që do të shkaktoj në Shtetet e Bashkuara do të jetë shumë më i madh tani. Po, dhe sulmi pra, demokratëve. Kemi një president të zgjedhur, deri dje ishte një kandidat, por nuk ishte njëri me pushtet ekzekutiv. Sot zoti Trump është president dhe nuk e di sa do ta justifikojnë faktin që vajza e tij, bashkë me dhënërin e tij, pra familja e tij, vjen merr një tokë nga qeveria shqiptare për ndërtuar një resort turistik. Pa. Këto janë dyshimet që un kam apo në sakt skepticizmi që un kam në lidhje me atë se sa mund të jetë nëse do të realizohet ndonjëherë. Do të ishte shumë i mundshëm që të merrte dritën jeshile deri para 3 ditë më parë, kur ishi zgjedhjet, sepse tani që e shoh më të vështirë. Gjithsesi, kjo është përshtypja ime. Përsa i përket pastaj implikimeve që ka ndryshimi në shpinë e bardhë dhe zgjedhjet... Se edhe gazetar ekonomie, ka ardhur një Trump transakcional në llojin e diplomacisë që e zhvillon dhe raportet me marrëdhëniet ndërkombëtare. Shiko, ana ose më sakt, përfitimi më i madh, mendoj unë, i rotacionit në shpinë e bardhë dhe zgjedhjes së zotit Trump është fakti që ajo agjenda për cilën foli dhe Rishardi, ajo agjenda progresiste e maskuar në po themi fasadën e lirisë, por që në të vërtetë ishte një cënimi e lirisë që e majta progresiste ka quar përpara gjatë viteve të fundit, një agjende e cila më së shumti reflektohet te George Soros apo përfaqësohet nga George Soros, sigurisht që tani do të zbrapset. Ndërsa implikimet e tjera, mendoj që këtu jemi para shumë panjorave, dhe panjora më të mëdha lidhen me faktin se cili do të jetë qëndrimi i Amerikës në arenën ndërkombëtare. Bota ka nevojë për Shtetet e Bashkuara. Sigurisht. Ka nevojë për Shtetet Bashkuara që të jetë përfshira në politikën dhe vendimarrjen globale. Dhe sigurisht nëse zoti Trump do të ndjek rrugën e po themi nacionalizmit apo përqendrimit izolimit të tij brenda Shtetit të Bashkuara të Amerikës, sigurisht që ky do të jetë një problem për Shqipërinë. Do të jetë një problem për Europën. Kryeministri nuk e shqetësoi kjo gjë. Përkundrazi tha, ky është momenti që Europa të kuptojë që mund të qëndrojë dhe vetë në këmbët e veta, të bëhet më e fortë dhe nuk keni pse të shqetësoheni. Shiko, Europa nuk qëndron dot me këmbët e veta dhe këtë e ka treguar koha, e ka treguar historia, aq më tepër që në dyert e Europës ka një luftë që zhvillohet. Dhe që në mungesë të një Amerike, pra në mungesë Shtetet Bashkuara të Amerikës, është një problem shumë i madh, sepse ajo luftë mund të yjë edhe në Europë. Pra, jo vetëm në termat fuqisë ushtarake,
që është problem, por është problem edhe financiar. Ju e dini që lufta në Ukrainë ka një kosto të jashtëzakonshme. Ju e dini që sot këto kosto janë financuar më së shumti nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe për këtë arsye Trump ka vendosur të japë fond. Dhe Bashkimi Evropian. Pra mendoni një situatë ku Amerika trishet në një rol, sepse në fund fare është një luftë që zhvillohet shumë larg dyerve të saj. Pra kjo do të ishte me të vërtetë një problem. Dhe këto janë të panjohura më të mëdha dhe kjo shpjegon edhe atë që ju e theksuat që në fillim shqetësimi apo frika e liderve europian. Pra çfarë na vjen tani që kemi kanë edhe një shqetësim tjetër. Si të thuash, doktrina e famshme Trumpit, i cili kërkon të vijoj me tarifat, të rëndoj produktin europian, duke e eksportuar, po themi ne, çështjen e inflacionit drejt Europës. Pra, i druen kancelarit një krizë të tillë. Kam përshtypjen se ajo është më shumë një luftë e cila zhvillohet në një front tjetër dhe ka... Po pra, luftat për luftën tregtare po flasim. A është një luftë që zhvillohet në një front tjetër dhe ka të bëjë me Kinën më shumë ti, sepse janë po themi mallrat e lirë kinez, ata që kanë dëmtuar qoftë ekonominë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, qoftë europianen. Qoftë atë të Bashkimit Evropian, makinat e Kinës, ku makinat e Elon Musk. Sigurisht. E kupton, është hall më i madh ky. Nuk mendoj që Amerika do shkojë në një kurs përplasje në aspektin e luftës tregtare me Bashkimin Evropian, sepse nuk ka arsye, por sigurisht që mund të ketë masa, qoftë përmes tarifave apo qoftë përmes masave të tjera për të smbrapsur ose ndoshta ka ardhur koha Europa të energjizohet, të rikthehet edhe një herë tek prodhimi, se haroi Europa ç'është prodhimi. Kjo është thënë ekonomia europiane veçanërisht këto vitet e fundit është shumë e dobët dhe po mbetet pas ekonomisë Shteteve Bashkuara të Amerikës, po madje po mbetet pas edhe fuqive të tjera edhe Kinën, duke përfshirë edhe Kinën. Dhe jo më kotë ky debat është hapur dhe po bëhet shumë i fortë tashmë në Bashkimin Evropian. Kemi parë pra Komisioni Bashkimi Evropian kontraktoi zoti Draghi për të bërë raportin e famshëm se si Europa mund të dalë nga kjo krizë sepse po e humbet këtë betejë. Por, me sa duket, është shumë e vështirë të kesh një vendimarrje solide, sidomos në shumë reforma të cilat kërkojnë, pra të cilat shkaktojnë edhe një kosto, kur nuk ka një dorë fort, por janë 27-28 njerëz që duhet të marrin një vendim. Lider që duhet të marrin një vendim. Në fakt, për ta lidhur dhe për të kaluar në një tjetër moment, Elon Musk në këtë